Që në emër të kryesisë bashkësisë islame të Republikës së Kosovës, ju përshëndes me selamu alejkum, duke lutur krijuesin e këtij universi për paqe, harmoni, mirëqenje të përgjithshme tek ne, në për familjet tona dhe tek besimtarët anëkënd globit kudo që ata jetojnë në veprojnë. Lejoni që edhe një herë kështu për së afërmi t'ju uroj muajin e shenjtë të bekuar të Ramazanit. Ju uroj këtë dhurat kaq të çmuar që Allahu Gjeleshanuhu po në e sjell për çdo vjet. Ju dëshiroj mirë se ardhi dhe në emrin tuaj të përshëndes edhe vëllezërit tanë të cilët na vinë nga Turqia që i kemi këtu të pranishëm të gjithë, duke falënderuar Dianetin e Turqisë për dërgimin e 25 imamve të cilët po japin mundin e tyre në për xhami të shumta në për Kosovë dhe plen theksohet që vetëm për këtë Ramazan drejtoria e vakfeve në Ankara ka dërguar mbi 5000 pako ushqimorve bashkisë islame të Kosovës për nevojat atyne që janë nevojtarve, fukarave që themi ne, për shka i falenderojmë të gjithë për punë dhe për këtë angazhim dhe për këtë mirë kuptim që kanë me bashkësinë islame të Kosovës. E fendiler të pranishëm. Këtë begati ka shtë madhe, këtë bereqet ka shtë madhe, këtë hedije ka shtë madhe, që Allahu Gjeleshanu po bën nasib neve që ne ta përjetojmë për çdo vjet, është e udhës që ta shfrytëzojmë ashtu si është më së miri. Nga se është muaj i Kuranit, shehru Ramadan el-ladhi unzile fihi el-Kuran, është muaj në të cilin i madhi Allah Gjeleshanuhu e zbriti kërë mrekullin hynore tek Muhamedi alaihi selam për mes Meleku Gjibril që ajo të jetë prezente deri në kiamet dhe neve dhe me shumë të përkushtohemi këti muaji, të përkushtohemi këti libri dhe të mos kursejmë nga vetja jonë për të dhenë kontributin ton kudo që aty që gjendemi. Ne kontribut japim edhe gjatë tër vitit, mirë po në këtë vit jemi më të fuqishëm, më të zëshëm, më të motivuar, nga se vetë agjërimi, adhurimet që i bëjmë dhe kur nalim edhe mendojmë për shpërblimet e të madhit Zot, veçanti gjatë këti muji, ato ne edhe më tepër na motivojnë që t'japim kontribut edhe më tepër, të jemi bashkë me gjematin tonë, të jemi edhe më shumë prezente për gjamit tona, të lezohet Kur'an, të ligjeruat në për gjamit tona, pra të shtojmë në ibadet në adhurim, nga se, si që dini të gjithë jeni e fendiler, nuk ka rrug tjetër, kjo është rrugë e vetë me cilën e duhet ndjekur, dhe për cilën jemi besatuar, dhe për të cilën jemi shkolluar, dhe alhamdurila pe Zotit, ja sot kështu, në këtë numër, kur ju shohë me të vërtet, por edhe kur na shohin të tjerët, duhet jemi shumë falenderuës o gjëllarëve tanë, imamëve tanë që i kemi pas ma heret, jemi shumë falenderuës me dreses mes Malaudin, e cila na kaliti, e cila na brymosi, e cila na bani gati që me të vërtet neve të hedhim hapat e me të tjeshëm që të ruajmë edhe me dinin ton islam dhe të marim përgjësit bisupe tona, gjithashtu edhe fakulteti studimeve islame i cili po përgatit kuadro për ardhëmërinë e këtë vendi. Ne jemi një realitet që nuk mund të në përkëmbemi, jemi një realitet që më të vërtet e kemi dijen dhe e kemi mundësin që të ndikojmë me fjallën tonë dhe me punën tonë edhe në rjedhët e me të tjeshme të proceseve të natyrave ndryshme të cilat janë në Kosovë. Mi po, për të bërgë të ne duhet të njohim vetën më sëpari dhe duke njohur vetën të njohim tjetërin dhe kështu në këtë mënyrë ne të japim kontributin tonë dhe në këtë mënyrë të jemi faktor stabiliteti,
por edhe faktor që ndryshon ku lypet nevoja gjithherë për të mirë, ajo që kërkohet. Neve në ka interesuar dhe në intereson gjithherë stabiliteti i vendit. Shpifjet, intrigat, që i bëhen bashkësisë islame dhe juve, imamve, neve, disave, gjithve, janë shpifje nga gojkeqet, janë shpifje nga njerëzit e ligë, janë shpifje nga ata të cilët ende pra jetojnë me të kaluarën komuniste, në realitet jetojnë në një shtet demokratik, në një shtet i cili ecën drejt ka ardhmëria edhe din se çfarë bën. Asesi në asnjë moment, pra në asnjë herë, në asnjë moment mos lejojmë askë që fatin ton të marrë tjetër kush në duart e tyre dhe neve të jemi vetëm pasus të tyre të verber, por ne të jemi ata cilët vendosen për ardhmërinë tonë. Bashkia e Islame e Kosovës, siç po e shihni edhe ju të gjithë, është duke punuar, duke vepruar, duke kontribuar në përfushat ndryshme të jetës. Sigurisht aty ku punohet ka dobësi, aty ku punohet ka dhe suksese, nga se jemi njerëz. Por me qëllim mundohemi të mos gabojmë. Bëjmë përpjekje të vazhdueshme për të ardhmë sa më të mirë. Ajo shoqata e cila sot bën mirë se mban flamurin Kosovë, është shoqata Bereqeti, e cila vetëm gjatë këtij muaji do të ndihmojë mbi 15.000 familje. Mbi 15.000 familje. Çka do të thotë që kjo është me të vërtetë një ndihmës shumë e madhe. Ju dhatë kontribut në tubimin e kurbanave dhe po jep një kontribut. Ju e patë se mbi 100 ton mish janë shpërnda vetëm këtë vit në për njerëzit të cilët janë në nevoj. Në për gjithë këshillat e bashkësive islame dhe kemi në për vete, kemi në nalë sasinë e cila neve në mjafton për në zënësi tanë të cilët janë pranë për konvikte ndryshmane këndë Kosovës, mirë për edhe për iftare, për bashta, pra edhe për iftarin e cili sot në Prishtini i për në gana e një komune si Ujubim, duke të Stamollit atje, edhe aty në marrin pjesë me mishin e kurbanave pra mbi palatin e rinisë. Këto të gjitha janë ato të cilat neve duhet edhe më të nashtyjnë që të bëjmë, që të bëjmë edhe më tepër. Silluni butë, silluni mirë me xhamatin, tjeni vetja e juaj, kur të mos ju vjenë marrë këta që jemi, s'po them që jeni, që jemi, jemi besimtarët besimit islam, jemi këty në trojeve, jemi shqiptarë, i taktojmë këti më mdheu, i takojmë kësaj toke dhe asesi ndryshe. Kemi dhenë kontribut për këtë liri, për këtë vend, kemi derdhur gjak, andaj as kush nuk mund që bashkësinë islame ta na shkaloj. Po ju them edhe pse ka programe, ka grupe, ka njerëz të cilët punojnë 24 orë për dobësimin e bashkësisë islame. Po i sheni edhe vetëm për ekrane, po i sheni edhe vetëm për televizionet ndryshme, të cilët aq gënjeshtra thurin pa pikë marrëje, sa që më të vërtet njeriu t'i vjen dhe a thua ku jam duke jetuar. Një kontribut bashkësia e stame gjatë i mujë është duke dhenë edhe me vëllëzërit tanë që i kemi në diaspor, që i kemi në mërgat, anë e këndë globit, edhe atje do të vizitohen shumë qendra, shumë shtete, që t'jemi ma afër tyre nga se një pjesë madhë familjeve tona i kemi edhe jashtë, duke i vizituar pak duke i rifreskuar me prezencën tonë. Unë pa dashëm ju marrë kohë edhe më tepër, ruan e edhe njëherë për ju them për ju porosis këtë unitet, ruan e fjallën e përbashkët, shtrine njëri me tjetërin bashkëpunimin, me tjetërin bashkëpunimin, dine që bashkësia e stame Kosovës është e jone të gjithëve, dine që këshilat janë të gjithë tonët, të gjithë nja jemi një, dhe të gjithë duhet jemi për një, dhe njëri për gjithë. Pra kështu duhet veprojmë. Kjo është motivi, kjo është rruga, që ne ka shtru neve Kurani, që ne shtru neve dhe muaj shejt i bekuar i Ramazanit. Jo rastisht Allahu Gjeleshanve ka gjithë këtë muaj, të bekuar, duke pasu për asysh të këtu kemi edhe natën e kadrit, tu kemi pra bereqetin e vitit, e kemi atë natë ku neve na vizitojmë për ngudër, vizitav për hershme që i kemë të engjëjë të me lajkeve të zotit, atat në zbretë dhe kryo me leku,
edhe Gjibrilin tok, duke ndëruar tokën me prezencën e ti për çdo vjet, pasi që më pejgamber nuk ka, pasi që Muhammedi alayhi salam është transferuar në botën tjetër. Inshallah Allahu xhallashanuhu na bën nasib neve që të jemi bashkë me Muhammedin alayhi salam, që të jemi bashkë me shuhedat, të jemi bashkë me xhenetlit, të jemi bashkë me ata njerëz që kur përmendet emri Allah dhe Resulullah, ju zbutet zemra e tyre, dhe të jemi bashkarisht dhe të lutemi përgjithsisht dhe për të parët tan, për prindërit tan, për vëllezërit tan, motrat tan që na kanë shkuar më herët, lutemi për mësuesit tan, të cilët kanë shkuar në botën tjetër. Inshallah Zoti neve na e fal mëkatet dhe na drejton edhe më dhe na fuqizon edhe më në rrugën e drejtë të vërtetë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.